Međunarodna bati ka promovuar paraditën e sotme në ambientet e bibliotekës Kimi Mitko, librin e tij të parë të titulluar Provendore. Ky libër trajton në vetvete historikun, çështje dhe tematika të ndryshme që kanë të bëjnë me zonën e Devollit, kryesisht në periudhën e komunizmit. Nexhat Nabati, që është një kohësisht dhe sekretar i tekës së shoqatës Devolli për Korçën, u shpreh se ky është libri i tij i parë. Ju falenderoj dhe ju përgëzoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë promovim të librit tim të parë. Dhe sigurisht që jam sigurisht me shpirt pjesëmarrja tuaj në këtë ceremoni. Për mua është një vlerësim i madh dhe ju jap fjalën që nuk do tjetë vetëm libri parë, nuk do vetëm këtë libri. Mosha ime nuk më favorizon shumë, por djem mirë, djem mirë. Unë kam një gjë, jo i them si gjëri. Unë djem... Në këtë eveniment, ishin të pranishëm disa nga figurat më të njohura të qytetit të Korçës, si Behari Shmeti, Gjergji Mero, etj., dhe figurat të njohura të letërsisë kryesisht asaj koçare, të cilët dhanë mendimin e tyre. Ne çate ka bën një libër të bukur, të pjekur dhe historik që të gjithë njerëzit do të mbresa. Jo libër politik. Libër ta dhe brezave që ta shkruaj atë, kaq bukur sa i ka shkruar me Nexhat. Kushdo që shkruan e ditën sa e vështirë është. Ky për mua është një ditar. Po është një ditar i rrekullueshëm. Gjithashtu e pranishme në promovim ishte edhe vajza e shkrimtarit e cila kishte ardhur nga Gjermania posaçërisht për këtë eveniment.